Ka zgjedhur Shkodrën, një prej qarqeve problematike për kultivimin e bimeve narkotike për të dhënë garancinë si ministër i brendshëm se Shqipëria nga ky vit nuk do figurojë më në listën e vendeve me kanabis. Fatmir Xhafaj tha se lufta ndaj kriminalitetit dhe drogës do jetë një proces i vazhdueshëm, por nga policia po bëhet gjithçka që të jetë eficiente. Shqipëria për vitin 2017 nuk do figurojë më në hartën e kultivimit të kanabisit. Dhe është një përballje midis ligjit dhe anti-ligjit, midis policisë dhe shkelësve të ligjit. Për herë të parë komentoi dhe lëvizjet në policinë e shtetit, që sipas tij bëhen për t'i dhënë punës një ritëm të ri, pasi siç tha, zonat e Shkodrës sot janë Lazarati i dhënshëm i kanabisit. Çdo lloj rifreskimi, çdo lloj lëvizje bën mirë për t'i dhënë një ritëm të ri punës. Është një prioritet i rëndësishëm për shkak sepse në vite zonat caktuara mund t'i konsideroj edhe si lazarati me kanabis. Lidhur me zgjedhjet e 18 qershorit, Xhafaj garantoi mbarvajtjen e këtij procesi sipas kushtetutës. Zgjedhjet e 18 qershorit janë absolutisht të garantuara, sepse janë zgjedhjet në përgjithësi i garanton kushtetuta, i garanton ligji. Dhe policia është në funksion të respektimit dhe zbatimit të kushtetutës. Ministri i Brendshëm zhvilloi dhe një takim me dyert të mbyllura me drejtues të policisë së Shkodrës, ku fokusi ishte kanabisit e zgjedhjet.